Ne jashtë labinatës monin një ndër tre lojtarë të ardhur në këtë afat kalimtar. Labinatë, kjo nuk është stërvitja jote e parë, por ka disa stërvitje, si për ndjenë vetën e fërën e këtë. Po, jem ka një vetën shumë mirë, jem martë një ekip që pretendon me lupë me fitu titlën edhe kupën edhe shumitën e lojtarëve një dhe mërët që këna lupë bashkë. Edhe se kam problem, se kam posat problem o adaptu, jem adaptu shumë shpejt. Një është një sulmus vrasës do të vazhdash, serin e golave në Paramikel? Shpresoj që do ndodha që shkom shenu edhe meret, mendoj që është ekipe e mire dhe na mundëcën e sulmusve gola me dhonë so ma shumë këtë është ekipe e mire. Një e Paramikelin prej vitësh, mendoj që është skuadra duhur për ty? Po, mendoj që shumë, kalibri lejtarën mendoj që mu përshtatë të shumë, edhe si që tash edhe meret, me shumicën lejtarë këm duhe edhe meret. Nëse në për ekipe tjera, edhe... Shkaj për më tanë tifuzet e Fërën e Këllit? Për më taj që të t'jap gjithë 100%, të të mënum sa ma shumë gulla me dhonë edhe shola në afrinë e mora dhe fitujme edhe kupën, pëse jo dhe titlën, dyja të bashkë. A ke punuar me parë me trenirin të Vërloni, edhe për kjo është e raport? Jo, kom punuar edhe me parë nësë sa këmi qenë bashkë. Pa ndihet. Pa ndihet.